po mani me lopë këtu, diçka prej bakive? Me kum majt, Jakup, shumë kum majt, po tash s'e kam, i kum hjekën, s'i kam, se tash që tash ma herët, kanë ardhë, tu kanë maru vila, kanë maru shtëpi, tani unë me ku po maj gja shumë, po ju bëj edhe dëm atyne. Kështu, atë s'është e Po për veti. Jashtë, po, për veti që tash, po, marr, po. Atë se kur e po një herë bio, me jetu në katun, edhe me pas diçka, bile s'po ku, s'po ku, me gjithë me pitë tomël. Në katun, me se pas në një lopë, se dy nuk ban, për shembull, po. Me gjithë ku që është dhe tomël. Po, se nuk ku mojt shumë, ku mojt atë 50 copa, 70 copa, 80 copa. Lloj shtollë, kështu ki po. Po, kum pas shtollën, kum pas krejt vendi, kum pas, krejt. Po tash te jam kthy në tjetra nonë edhe e kum lanë njëherë atë punën e aty e të shoh tash. A po qumi? Apo ka fitim, po qumi, qumi, po. I këshyrëm çka Po. Agron tash jemi qu në kom edhe kismet Allah po him prej na oxhakun e pom. E din, po, oxhaku për zjam. Që të mrana një vereg, i kanë thonë këtë për para, për me vjerë një naj kazan me ujë ose me qumësht ose me diçka. Po, po, atë shpret rrymës me nxehur. Kompira këto, mishin aty me përzit ka pak atje, në prush. Po im, qysh kanë thonë qëtina, Agron? Ti kanë thonë e trapazan. Trapazan. Po. Kur e koni vogël e marrë, se shpesh na zëzat që një ata vadetë të që najtë, unë gjithë që din trapazan. Po, valla, jam ulë, edhe unë jam ulë që është, kur jam koni vogël, e di mirë, më kujtohet si sot, edhe dëmon, unë e kum bo këto vetë për qatë arsye kum bo këto, e që moj mend vetë, dëmon që shkon në oda, se ata janë konë atë matë nalë, janë konë pak, unë e kum lanë ma ulë pak. E dëmon për qatë arsye kum bo të dyja këtu. Dy pjesë. Po, dy pjesë, edhe pak për heshia, dhe po që atë më e kanë herë shumë. Po për shembull të drunët apo rrethe që ke bo? Në veç për zbukurim i kum bo këta. Për dekor. Po. Për dekor, më dok më interesant. Po. Drunin e donë tash po, çdo ke do çdo sa me bo për dru. Nuk po flasim për pushkë. Të një po tash e kum lidh se më të kështu e plafuni që ta pse që me këto lanë edhe tani kum lidh këtë në me dalë si njëjt, po. me dalë, herë shumë me dalë, se jo për të të sen, po me dalë herë. Po. Për shembull muret që tash edhe më herët i përmendë, po tash du me po shikusi. Ti komplet murin e ke bërë në formë në farë mënyrë edhe sikur na këtu ormanet ose a di për edhe ke shfrytzuar si dru, edhe ka pjesën e murit edhe është komplet i veshur me dru. Edhe shfrytëzohet për unë po shoh shumë libra, për edhe për gjëra tjera po flas. Po. A ke bo vetë? Jakup, se di që më thonë, se di a kum gabu, as kum gabu, që ke far, atë me gjo ma shumë, po më duket për rotë nuk kom bash mirë, po tash e kum bo, qashtu edhe, se udën e kum pas qështu, mëse më pa pas udën qështu të maru me rafta, me druna, se kisha maru bëha sënë. Po, dhe më qështu kom, po mu atë shpia më pat kallë mas lufte. Po, trego më atë. Po, edhe të një kum maru, apet kum maru shpinë edhe, Po pse çka të keq gjoni? Po kjo po kallzon pak si lloj atë regalli. E të ndodh regall s'ka pas kurrë. Po. Po jo, po ti e ke vesh komplet murin, po flas. Po, murin ku vesh, po komplet e ku vesh murin, po. Ka nevojë se për shembull libra pavarësisht për asaj. Ka nevojë, po, qysho, ka libra. Se gjoma ka pas më herët. Po, qysho, ka pas edhe unë ka pas më herët atë gjomat, po jo që ka shumë domethënë. Po ti e ke bë komplet po. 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 Edhe pjesa tjetër për shembull është e njëjta, edhe është trapazan. E njëjta këtu, këtu Jakup ne kum bo shonkun që kjo rrethatore u konë shit mariti që. Kjo rrethatore u konë shit mariti. Këtë rrethatore e kum gjetë në një pleme kur kum ble plemën, e kum prishën, e kum gjetë rrethatoren aty edhe këta fishek i kum gjetë aty. Do të thotë që kjo është origjinale e shytit. Po, atë origjinale, po që atë shifet që apo merr. Nëse s'unë hek, s'unë hek. Po më thonë hek. Se bash rrethatura, pse rrethatura po, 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 po. E po nëse ku di domon që konë shyt, po në kum vetë atë zotën e plemës, ai konë më shumë. Tha konë shytit e kanë lënë, tha që atë i pas kanë harruar, tha diçka, tha shytit e kanë. Se nëse më më. Kjo sa me vlerë, po faktikisht. Po, kjo edhe të dyja, po. Të dyja. Po. Këto kum pas atë gjatë luftës, atë se jam konë ushtari atë ushtrisë, kjo është atë pushka e babës u konë, po kur më ka kallë shpia, i kum pas mrena, edhe dyjat më kanë kallë. Të rumë për souvenir, po. Po, se na kemi sene me vlerë, faktikisht janë sene që na u kanë dosh një ku. E sot e kemi për dekor. Inshallah, s'na vjen puna me përdor kur, për që që kena përdor, po, veç për smiri, që shtu e po, për smiri, mirë, që shtu. A dolëm jashtë, po, a rënë edhe kështu, çka mujnë na... Të nderuar shikues, tash gjindemi në një ambient pak ma ndryshe se ku ishim pak ma herët. Është një kuzhinë, pe quj ashtu, e punu me diçka pak ma ndryshe, unë s'kum po ma herët kështu diçka. Po. Edhe për ma tregue ma gjënësisht rreth punimeve, rreth idesë, rreth llojit të drunit ose diçka tjetër, çka kem me pyet, kena me bisedu me Arditin, djalin e Agronit. Po. Ardit, mas pari ty po të mirë se erdhe në emision, se ma herët bisedu me Agronin, po të tash mirë se erdhe në emision, edhe është një diçka, një veçori, për shkak se shumica e të rive e ceka ma herët po i përtojnë këtyre zanateve të moçme. Po. Ty, përveç a ta ka imponu Agroni, a me qef e ke marrë këtë zanat? Do me thonë kjo, tu e po bobën që u merr me dru edhe po njohuri drunit, më ka interesu edhe më ka pëlqy gjithmonë kjo punë. Punimin e drunit e kena fillu Ma herët, bobi e njeh, do me thonë drunin që tash ma herët që e njeh pak ma afërsisht, edhe tash tu e po na tu punu, na ka interesu ma shumë, edhe kena fillu me dhe tavolina, na kanë dasht mas pari për veti, a i punojmë qështu me dru i punojmë, i kena punu pak, kena po që po bëj kam i po thoni trit po dhez. Po dhez. Edhe tani punimet e para nuk është që i kena bo kush e di se sa të mira, po me kalimin e kohës e kena për, që me thonë, e kena përmisu punimin tonë, edhe tash edhe shesmi edhe punojmë që drejtim, punojmë edhe punë tjera, jo veç tavolina edhe karrika, do me thonë, çka ka të bëjë me dru, nuk është që s'e njohëm këtë lami, Jena njerëz të mirë. Të pyta qëllimisht për shkak se ju shumicën e kohës jetoni në qytet, po, në Prishtinë. Po, shumicën. Qysh e tha Agroni, tha veç vikende ma shumë vjen ju këtu, Agroni ka herë një vetën, po s'ko lidhje se ai i fort e mund. Për ata të pyta se ka shumë t'ri, po flas ko i përshtatet një jetë, një jetës qytetit, është pak ma problematik mu kthy po marr shembull këtyne punimeve të fshatit. Po. Si i duket çka po dion dikuj. Po, po. Ai që e njeh këtë botë është pak ma ndryshe. Edhe një diçka e the që, me thonë s'më pëlqej, se di a guxoj me thonë ato që kur keni bo punimet e para, tha s'kena bo bash të mira. Jo. A diçka besoj unë? Drurin, qysh do që është forma e tina. E vetmja sen është hiqja që ata pjesë që ka nashta ma po, ato jo të mira, po, po flas që është e kryme ose naj pjesë që e kalbt ose çka po di unë. Qysh çfarë dush forme le të jetë druni, veç mere lustru që shi një bojë që del forma interesant. Sa ma origjinal është ma e mirë. Po, për mu po flas.